Sot po fillojmë raundin e dytë të zgjedhjeve të lokale për kryetar komunave. Sa i përket KQZ-s dhe në përkrahje të sekretariatit, çdo gjë është gati për të filluar sot votimi, për t'i ofruar qytetarëve mundësinë të shprehin vullnetin e tyre përmes votës. Me këtë rast unë ftoj të gjithë qytetarët e këtyre 18 komunave në të cilat zhvillohet raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar komunash, që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të dalë për të votuar dhe të zgjedhin përfaqësuesit e tyre të preferuar. Me këtë rast bëj edhe apel që të respektohen rregullat dhe ligji për zgjedhjet, rregullat e KQZ-s, të respektohet edhe rendi. Në këtë drejtim dua të ftoj edhe anëtarët të këshillave të vendvotimit të respektojnë ligjet dhe që i gjithë procesi të shkojë pa asnjë problem. Uroj që të kemi një ditë të qetë, të mirë dhe me kaq përfundoj.